Ilda Metasani nga Scanintel. Ilda, mirëmbrëma. Mirëmbrëma Brendon, mirëmbrëma Roy. Mirëmbrëma. Për çfarë do flasim sonte në Fan Data? Çfarë keni vendosur të na sillni në mënyrë gazmore te rinia se situatën e pam që ishte e zymt? Të qëndrojmë po të njëjtën linjë, pra do të flasim për të rinjt, por si është bërë pak a shumë traditë, do të shohim në Fan Data profilin e një të riu mesatar në Shqipëri. Më përpara kemi parë profilin e një shqiptari mesatar, më pas të një emigranti shqiptar mesatar, ndërkohë që këtë herë do të përqendrohemi te njëri mesatar. Bazuar në shifrat zyrtare, unë nuk e di se sa fani mund të jetë realisht, por të paktën janë të dhëna të cilat ne japin një përshtypje paksa më të relaksuar përsa i përket të dhënave për të rinjt. Si paraqitet ky i ri? Si paraqitet profili një të riu shqiptar, kemi marrë 8 tipare kryesore, duke filluar që nga gjinia, po, është mashkull. Kjo për faktin sepse shifrat zyrtare të Instatit, të paktën për 2022-shin, përqindja më e madhe e të rinjve të kësaj grup moshe, pra nga 15 deri 29 vjeç, ishin meshkuj, gati 50.2%, pra dominonin kundrejt gjinisë femrore. Është marrësim të lartë, edhe kjo po për të njëjtën arsye, sepse shumica e personave që supozohet në këtë grup moshë të jenë në arsim, dominojnë nga ato të cilët po e ndiqin arsimin, mos gaboj rreth nga 200.000, 123.000 ishin në arsim të lartë. Po, po. Ka një diplomë gjithë se ju duhet. Ose e drejtë. Ndërkohë, përsa e përket fushës që studiojnë mos e tepërmi, janë në biznes, liqë, inxhinieri dhe mjekësi. Është i punësuar, përgjatë emisionit u tha që norma e papunësisë është goxha e lartë në Shqipëri, krahasuar me Europën, qëndrojmë në top 3-shën, sidomos për të rinjt, deri në moshën 24 vjeç është diku te 27%, apo edhe mbi 15 vjeç shkon në 11.ca%. Pa çka normave të larta, normalisht shumica e ka një punë dhe prandaj edhe pjesë e profilit është që ky ri shqiptar është i punësuar. Përsa përket statusit, është i pamartuar, në fakt, këtu nëse përqendrohemi tek gjinit, ka një dallim të vogël, si pas publikimit fundit Instat, burra dhe gra, thuhej që përsa përket grave, mosha mesatare për të martuar, është 27.7 vjeç. Është rritur. Po, ndërkohë që për djemt ose për burrat është 31.1 vjeç. Pra, na ka ikur për pak nga fasha e të qenë në ritmin. Në rast se atë profilin do ta kishim femër, do ta kishim të martuar. Do ta kishim të martuar. E drejtë. Po se tash të shkretët meshkuj duhet të gjejnë një punë një herë që pastaj të shpenzojnë për të martuar. E drejtë. Më pas tre tiparet e fundit janë pak më të qeta në një farë mënyre, por dëshirojmë që t'i përfshinim për shkak sepse të krijonim një ide akoma edhe më të qartë për këtë profil. Po. Janë në fakt të dhëna të 2017-s, gjë që ngredhe një tjetër dyshim përse nuk abditohen, përse nuk përditësohen. Po. Pra të dhëna të cilat flasin shumë mirë për atë profilin sa të plotësuar janë të rinjtë shqiptar. Që nga gjuhët e huaja, kur flasim për perceptime, dhe mua gjithmonë pëlqen ta çoj diskutimin në nivel perceptimesh dhe nivel shifrash, gjithmonë mendojmë që shqiptarët të rinjtë shqiptar janë shumë të kapshëm, dinë pafund gjuhë të huaj atje më radh, por shifrat flasin që të paktën një gjuhë të huaj, shumica pra dominohet nga kjo. Për sa i përket aktiviteteve kulturore dhe sportive, nuk ndjek aktivitete kulturore dhe sportive, pasi shumica nuk kishin qënë, përgjigjeshin pra negativisht, ose nuk kishin qënë asnjëherë në teatro, në opera, apo aktivitete kulturore dhe sportive. Po mirë, kam përshtypjen që janë përgjigjur, ndoshta në shumicë nuk e kanë konsideruar palestrën si aktivitet sportiv, se në palestrë i shikon të gjithë, ose në kalqeto, i shikon. Dhe unë do të thoja që në basë kjo është... Jo, aq shumë, po... Më shumë i shikon në Instagram që i besoja në palestrë, se i shenë në palestrë, po... Që sërish shkojmë tek ajo që sa po thash, është çështje perceptimi. Pra kur ne e perceptojmë të rinjtë shqiptar, dhe ndonjëherë ndodh që në varësi të një ngjarje të caktuar, shohim që vinë etiketime të caktuara për të rinjtë shqiptar. Ndodh një ngjarje pozitive, themi kemi të rinjtë shumë të zgjuar, të mirë artikuluar etj. Ndodh një ngjarje jo aq pozitive, i themi kemi të palexuar, nuk janë të zgjuar, janë të ekspozuar, të eksportuar jashtë etj. Por shifrat të paktën deri në 2017 këto gjëra thon, ndërkohë që pika e 8 tregon që nuk lexon. Madje në 2017-ën shumë lajme ju referuan kësaj gjëje, përsa i përket shqiptarëve rreth 1 milion shqiptar nuk kishin lexuar asnjëherë një libër, por edhe të rinjt zë një peshë goxha të madhe të cilët nuk kanë lexuar të paktën një libër. Unë nuk jam dakord me këtë. Unë mendoj që
të rinë shqiptar lexojnë gjithë ditën, lexojnë komentet në Instagram. Ose edhe komentojnë vetë, brenda. Ose komentojnë. Ajo shkruajnë, po për të lexuar, unë them që lexojnë komentet gjithë ditën. Që ka bërë ndoshta një bashkëmoshatar i tyre për të njëjtën çështje. Më bën përshtypje, në fakt do ishte interesante për mua të paktën, jam kurioz, kur themi flet të paktën një gjuhë huaj, cila do ishte ajo? Dhe mund të kishte një krahasim, un po spekuloj tani. Mendoj që dikur ka qenë italishtja, pastaj anglishtja dhe po kapet shumë shpejt ndoshta anglishtja nga gjermanishtja. Mm-hmm. Për arsye që të gjithë dim që është një lloj paraprgatitje për të emigruar drejt një vendi që ofron vende pune profesionale kështu me radh. Po do ishte interesante ta dinim, edhe për këtë s'ka studime për. Ajo çfarë un thash më parë është që mungojnë studime të paktën për këto gjëra dhe janë shumë të vjetra, ka 5 vite që nuk përditësohen të dhënat. Dhe të futemi akoma më shumë detaje, mbasë do ishte shumë luksoze. Në rastin konkret sa i përket gjuhëve të huaja, janë thjesht të klasifikuara di të paktën 1, 2, 3 apo më shumë që po diskutim, po jo. Të mbledhura këto së bashku janë më shumë se sa ato që nuk din asnjë gjuhë. Po mos gaboj 59% ishin të gjithë këto që din një ose më shumë gjuhë të huaja. Pjesa tjetër nuk din asnjë gjuhë të huaj. Mirë, Ilda Metasani nga Scanintel, faleminderit për gjithë sa na parashtrove, ishte shumë interesante të kuptonim edhe kurioze, real të kuptonim kush është i ri ju mesatar shqiptar. Po. Po se pak a shumë kjo grafiku këtu na përmbledh thuajse ato që tham, po edhe disa gjëra pështesë që edhe Ilda i përmendi, pra që janë disi edhe më të buta, por ndoshta edhe më alarmante, pra e drejtë. Se të themi, isë, për mua prapë mbeten fani, me që jemi në fan data. Mbeten fani se unë kam thënë që kryqëzojnë gjëra të pamundura, pra e kapim veshin për së prapthi, por tregojnë kështu për së prapthi atë realitetin e hidhur deri diku. Dhe mua më vjen keq që në ditën e rinis ne folëm shumë për, jo më vjen keq që ne e bëm këtë, po më vjen keq që jemi në një situatë ku jemi të detyruar të flasim për atë që nuk shkon dhe jo për arritje apo gjërat e tjera që duhet flisnim për rinin e sotme. Po kur s'ka, nga ti nxjerrin. Të vërtetë është dhe kjo. Ndryshe do ishim kurrë në veriut. Po. Mirë, unë mendoj që me fan data kemi ardhur edhe në fund e emisionit për ditën e sotme. Ju faleminderit gjithëve ju që na keni ndjekur me vëmendje deri në fund. Ju kujtojmë që përveç se mund të na ndiqni në kanalin tonë YouTube në televizionin Scan duke shkruar Studio Intel, mund të ndiqni edhe këto studime dhe hulumtime që bëjnë kolegët e Scan Intel pikërisht në websajtin tonë scantv.al në seksionin Scan Intel. Unë dua t'ju uroj një mbrëmje të këndshme të gjithëve dhe t'ju le takim të njëjtën tjetër në orën 20:30. Nga unë Brenton, natën e mirë. Faleminderit, natën e mirë.